15 adoleshent janë shoqëruar këtë të hënë komisariatin e Korqës lidhur me ngjarjen e një nate më parë ku mbeti plagosur rënd një 14 vjeçar. Të gjithë të shoqëruarit po merren në pyetje në praninë të psikologut, por deri më tani policia nuk ka ende të dyshuar, pasi bashkëmoshatarët e 14 vjeçarit ndryshojnë her pas here deklaratat e tyre. Ngjarja sipas policisë ka zanafillur në rrjetet sociale që vjoën më pas me një përleshje masive mes dy grupe adoleshentësh në bulevardin Republika në afërsi të Lulishtes dhe Mistokli Gërmenji në Korç. Nga përleshje me mjetet të forta ka mbetur i plagosur rënd 14 vjeçari i cili pasi ka marrë ndihmën e parë mjekësore në spitalin e Korçës është nisur mëngjesin e të hënës i intubuar drejt spitalit të traumës në krye kryeqytet.